Moti me reshe dhe erat e forta ka bërë që linjat e tragjeteve që operojnë në bregdetin ton të pezullohen përkohësisht. Gjatë mbrëmjes së shtunë, tragjetet e linjave Durrës, Bari dhe Anasjeltas nuk janë nisur pasi forca e detit ka arritur deri në 9 ball, duke e bërë të pamundur lundrimin e mjeteve detare. Në mbrëmje pritet përmirësimi i motit dhe normalizimi i lundrimeve. Tragjetet respektive nga të dyja anët e detit janë nisur vetëm sot në mëngjes dhe mbërrin në mesditë në të dyja portet. Ndërkohë që në portin e Vlorës, lundrimi i tragjetit që lidh vendin ton me Italinë është pezulluar që në drek. Linja tragjetit Vlorë-Brindisi do të qëndrojë e pezulluar edhe gjatë ditës së sotme. Ndërkohë gjatë natës së shtunë, si pasojë e erave të forta, 5 varka të vogla peshkimi janë përplasur me njëra tjetrën dhe janë mbytur. Gjithashtu si pasojë e erës së fortë, disa shtylla elektrike dhe disa pemë janë rrëzuar në zonën e Zvërnecit. Si pasojë e rrëzimit të këtyre shtyllave, një pjesë e spitalit të Vlorës nuk ka energji, por po punon me gjenerator. Ekipet e defekteve ndodhen në terren për të riparuar dëmet e shkaktuara nga era e fortë.